Pitaj ka Olona duke shumë e shishme se do mos më mendi që po futem në furr. Fix, po. Do të kishim dhënë pak më vonë besoj gjatë programit, jo që tani. Po gjithsesi kthehemi edhe një herë me Anxhela Celibashin, zonja dhe zotëri, me mjekën që është pranë saj për të folur pak për rastet e tuberkulozit. Po Anxhela. Po, siç po e thosha, në javën ndërkombëtare të tuberkulozit do të flasim pikërisht me doktoreshën pneumologe Irma Tashi. Përshëndetje edhe një herë dhe ta nisim me situatën si është në Shqipëri, edhe a kemi një ndryshim nga viti i kaluar? Atëherë, përshëndetje, mirëmëngjesit të gjithëve. Situata e tuberkulozit për sa i përket vitit 2023 janë konstatuar dhe konfirmuar 302 raste të reja. Në total me tuberkuloz, krahasuar me vitin 2022, situata është aty me shifrat pothuajse të njëjta. Vlen të theksohet që popullata që është më shpesh e prekur dhe më shumë e prekur me incidencë më të lartë është midis moshës 15 dhe 65 vjeç, pra është një popullat aktive që smuret me tuberkuloz, por duhet theksuar gjithashtu që ne në kuadër të nismës dhe motos të japim fund tuberkulozit, renditemi në vendet me një incidencë të ulët të tuberkulozit, 10.9 për 100.000 banorë. Fakti që më të prekur janë kjo grup moshë juve përmendët 15 deri në 60 vjeç, lidhet me diçka që me stilin e jetesës apo mënyrën se si ata jetojnë apo si organizojnë ditën. Domethënë cila është lidhja e kësaj sëmundje me grup moshë? Atëherë që të dyja, siç e thatë ju, dhe stili i jetesës dhe mënyra se si organizojnë ditën, janë dy faktorë që ndikojnë në sistemin imun të organizmit. Pra, në këto grup mosha që jetojnë në komunitete më të mëdhaja dhe përhapja e kësaj sëmundje bëhet më shumë. Gjithashtu duhet theksuar që në këto grup mosha shihet edhe një situatë socioekonomike me nivel më të ulët dhe pikërisht në këtë grup personash, në grup pacientësh, kemi një incidencë më të lartë. Pra, që të dy këto faktorë, si organizimi ditës së punës dhe sjellja që ata bëjnë, ndikojnë në përhapjen dhe në zhvillimin e kësaj sëmundje. Cili është qyteti që ka numrin më të lartë të personave të prekur me tuberkuloz? Tirana normalisht është qyteti që ka numrin më të lartë të personave të prekur me tuberkuloz, kjo bazuar dhe në popullatën e madhe të saj dhe në heterogjinitetin e të gjithë banorëve që kanë ardhur nga zona të ndryshme të Shqipërisë. Po pas Tiranës? Pas Tiranës renditet në Elbasani, Shkodra, Ndursi. Doktoresha, si paraqiten këta pacientë tek mjeku? A shkojnë në fazat e agravuara apo i kapin që në fillimet e tyre? Atëherë vlen të theksohet se me mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe programit kombëtar të tuberkulozit, janë realizuar dhe janë hartuar udhërfyes si për mjekun e familjes, si për mjekët e dispanserisë pneumolog të rrethëve, ashtu dhe për ne, për mënyrën se si pacienti do të ndjeki rrugën që të diagnostikohet dhe të vlerësohet për këtë lloj sëmundje dhe për këtë lloj patologjie. Është parë që numri rasteve më të rënda trajtohen dhe vinë këtu në spitalin universitar Toni Shefqet Ndroqi. Por, numri këtyre rasteve është shumë i pakët, dërsa rastet e leta dhe të moderuara kapen me fjalë diagnostikohen dhe trajtohen në përdispanserit e rreteve dhe spitaleve rejonale. Aktualisht, a ka të shtruar në spitali Shefqet Ndroqi me tuberkuloz? Aktualisht nuk kemi të shtruar me tuberkuloz, para një muaj ishin vetëm dy pacientë të cilët kanë dalë dhe po vazhdojnë trajtimin në shtëpi në gjendje të mirë shëndetësore. Nga momenti që një person infektohet me këtë sëmundje, sa kohë i duhet që të shfaqen shenjat? Atëre, shfaqja e shenjave ka të bëjë edhe këtu, siç e tha, me pjesën e imunitetit. Në qoftë se jemi në një tuberkulozë aktiv, të paktën 4 deri në 8 javë duhet për të shfaqur pjesën e sëmundjes. Por, vlen të theksohet që simptomat e tuberkulozit janë si simptomat të një pneumonia apo të një viroze të thjeshtë stinore. Ajo që vlen të theksohet është që si pacienti dhe mjeku duhet ketë parasysht kozjatja e këtyre simptomave për më shumë se 2 apo 3 javë, duhet të tërheqë vëmendjen për të kaluar në ekzaminime më të detajuara dhe në diagnostikimin e pacientit. Po kurimi i kësaj sëmundje është i lehtë, sa kohë merr? Atëherë, deri tani, trajtimi i kësaj sëmundje shkon 6 deri 9 javë, po 6 deri 9 muaj, 6 muaj është trajtimi standardi i kësaj sëmundje. Medikamentet merren falas dhe sigurohen
nga pjesa e UNICEF-it dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, me një nivel dhe një standard shumë të lartë. Këtë vit, faktikisht, është implementuar, bazuar dhe në udhëzuesit e fundit të OBSH-s, trajtimi i shkurtuar 4 më orë për këta pacient. Ky trajtim, a do të jetë njësoj efikas edhe si ai i 6 më orëshit? Absolutisht që po, përderisa jemi, me fjalë, është caktuar ky trajtim dhe ky regjim 4 mujor, është implementuar në vendet europiane nga OBSH dhe aktualisht po përqafohet dhe që të implementohet edhe këtu në vendin tonë. Juve përmendët pak më parë, po si renditet Shqipëria në raport me vendet e tjera sa i përket përhapjes kësaj sëmundje dhe rrezikshmërisë? Ju thash, jemi në vendet me incidencë të ulët 10.9 për 100.000, kështu që ecurinë kemi shumë të mirë. Dhe renditja është shumë poshtë, nuk është se jemi në vendet me incidencë të lartë. Megjithatë, lufta dhe masat që merren drejt përfundimit dhe mbarimit të këtyre rasteve me tuberkuloz, pra dhënjes fund të tuberkulozit. Në këtë javë ndërkombëtare kundër tuberkulozit, a keni juve një mesazh për të gjithë qytetarët shqiptar që të bëjnë kujdes dhe të tregojnë të kujdesshëm ndaj sëmundjeve kryesisht të mushkërive, po edhe kësaj? Absolutisht që po. E para njërë është ruajtje e shëndetit të tyre, pra një regjim sa më i mirë ditori tyre, vajtje të mjeku i familjes dhe tek mjeku pneumolog në çdo simptom që ata e shojnë që zgjat. Ku përfshi këtu koll, ethe, rënje në pesh, një djersë natën, një temperaturë, ne i themi subfebrile, pra 9.38, duhet të jenë gjithmonë të kujdesshëm për të vajtur dhe për të ndjekur të mjeku i familjes dhe pneumologu gjithashtu. Edhe një pyetje të përgjithshme, sa i përket sëmundjeve të mushkërive, cilat janë më të shpeshta në vendin tonë edhe që ju trajtoni më së shumti në spital? Aktualisht në spitalin ton trajtohen të gjitha sëmundjet e mushkërive, por më të shpeshta është sëmundja e duhanit ose spoku që i themi ne, sëmundja pulmonare obstruktive kronike, kanceri pulmonar, trombembolia pulmonare dhe tuberkulozi me numër të pakt të pacientëve. Faleminderit shumë, doktoresha. Faleminderit dhe juve dhe ditë të mbarë. Angela, nuk e di, doja vetëm kisha një pyetje për ti për doktoreshës, por që mund t'ja përcjellësh ti besoj se nuk e di sa ka kufje për të na dëgjuar. Zakonisht me sa di, vaksina ndaj tuberkulozit bëhet në periudhën e parë të jetës, pra sa po lind fëmia, le të themi. Këta persona që janë prekur nga tuberkulozi, kanë qenë të vaksinuar? Okay. Një pyetje që vjen nga studio, personat të cilët preken nga tuberkulozi, juve i keni hasur edhe i keni trajtuar pjesën më të madhe të tyre, a kanë qenë të vaksinuar, sepse është vaksina që bëhet në fillimet e jetës? Tani, vaksina që bëhet në fillimet e jetës është në kalendarin e vaksinimit, kështu që aktualisht të gjithë shqiptarët, me fjalë fëmijët që lindin, janë të vaksinuar. Por kjo nuk do të thotë që vaksina u vaksinove dhe nuk do sëmuresh me tuberkulozë. Vaksina nuk kupton që ti rrit imunitetin dhe në qoftë se zhvillon një formë të lehtë të tuberkulozit, ose është pjesa e tuberkulozit latent që nuk infekton të tjerët. Por baza dhe kryesoria është vetëm mënyra jetesës, mbajtja sa më mirë e një shëndeti të vetë popullatës dhe të njerëzve. Okay. Faleminderit përsëri. Faleminderit Angela, faleminderit edhe doktoreshës. Faleminderit Angela për këtë komunikim të drejtë për drejtë, java ndërkombëtare e sensibilizimit kundër tuberkulozit. Ne tani shkojmë pak